Të dy kushtimet janë reale, sepse janë evidente dhe janë publikuar. Edhe kushtimi i parë është edhe denoncuar në organet kompetente. Po, po kërcënimi i dytë, pas atij mesazhi në Facebook, qëndron Endri Fuga apo është pseudonim? Qëndron Endri Fuga, sepse është vetë ai që ka bërë këtë mesazh dhe me komunikim që kam pasur më vonë me të, ka konfirmuar se Pra, e ka është konfirmuar që kërcënimi është i ti. është i tij dhe është e pa imagjinueshëm që stafi i kryeministit të kërcënojë deputetin e partisë në atë lloj gjuhë, në atë lloj mënyre dhe kjo e bën i fje dhe të përkupush me mënyrën se si po menaxhohet edhe partia.